Para vom marrë. Vom marrë. Tani është emocionuar. Dhe gjithmonë është thotë niveli i takimit. Kemi një marrëveshje mes palëve politike që opozita jashtë parlamentare të përfshihet në diskutimet me Komisionin e Reformës Zgjedhore me qëllim arritjen e një produkti të dakordsuar dhe normalisht ju e keni parë dhe nga minutat për cilat kemi rënë dakord dhe që është kuadri i përgjithshëm i kësaj marrëveshje, ne do përpiqemi të punojmë me konsensus, patjetër me ndihmën e ekspertëve të Odirit, cilët do i kërkojmë zyrtarisht të vinë në Tiranë, me qëllim që të adresojnë çështjet të cilat palët mundohen. Me pak fjalë është ajo çka kemi nisur në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe ajo çka kemi thënë me kohë që jemi të gatshëm që të gjejmë çdo lloj mënyre komunikimi me opozitën dhe diçka që e materializojmë sot. Çështjet që kanë bënë të gjitha me administrimin e zgjedhjeve, rekomandimet e Odirit dhe çështjet që kanë dalë dhe që është objekt i punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Sistemi është objekt i punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore, kështu që nuk e kemi përjashtuar, kështu që çështja e sistemit do një dakordsi, por që nuk lidhet me rekomandimet e Odirit. Duhet kuptojmë. Problemet e sistemit zgjedhor nuk ka asnjë rekomandim ndërkombëtar dhe asnjë nuk mund të japim mend Shqipërisë se çfarë sistemi duhet. Çështjet për cilat ne kërkojmë asistencë dhe rekomandime dhe ekspertizë do të jenë çështje që kanë të bëjnë me administrimin e zgjedhjeve. Nga sot Komisioni i Reformës nuk funksionon më? Komisioni i Reformës funksionon pasi gjithë diskutimet bëhen me Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe përfaqësuesit e opozitës. Më vjen keq, komisioni po të shikoni dokumentin, çdo draft dhe kështu ka qenë praktika e komisionit miratohet në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Do thotë komisioni vazhdon të funksionojë, por natyrshëm ju e dini që në vendimin e kuvendit ka një klauzol. Opozita ka një vend aty, por për arsye politike opozita nuk e ka shfrytzuar. Gjetëm një modalitet që opozita të jetë pjesë e punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe Partia Demokratike me këto zotë gjithmonë me këshillin politik. Vullnet i mirë për të gjetur një formë dialogu me opozitën, duke ruajtur kuadrin ligjor kushtetues dhe kuadrin parlamentar shqiptar. Pasi nuk ka asnjë ndryshim. Unë jam këtu për të dhënë përgjigje për çështjet e reformës zgjedhore dhe ai dokument përmend reformën zgjedhore. Natyrisht, nëse do të ketë çështje të tjera, kjo mbetet për të parë nga politika shqiptare. Është ky hapi për përzgjedhjen e krizës dhe për të kryer opozitën në parlament Partinë Demokratike dhe Alianca? Nuk mund të kthehet, nuk e di si mund të kthehet opozita parlamentare. Këto janë çështje që thash nuk i përkasin kësaj teme. Opozita ka marrë vendimet e saj, ajo çka duhet të them është që majoranca është e gatshme të punojë, të dëgjoj propozimet e opozitës për reformën zgjedhore dhe nëse ato janë në përputhje me rekomandimet e Odirit, ne do t'i pranojmë. Faleminderit shumë. Çështja do të vazhdojë, do informoheni. Ju e pani që aty janë palët shqiptare të ulura në tavolinë. Natyrisht që ndërkombëtarët e ndjekin me shumë vëmendje.